Rita Libeja ka thirrur një mbledhje të grupit parlamentar dhe ka kërkuar që të jenë pjesë edhe të pizulluarit, edhe të përjashtuarit, por jo Sali Berisha. I pari që do jetë në atë mbledhje është Sali Berisha. Sali Berisha ka një detyrim madhor absolut nga kuvendi i 11 shtatorit të konfirmuar me referendumin e 18 dhjetorit dhe votimin e 6 marsit. Nuk e di ti shpreh kështu, zoti Alibej, nëse u ka autorizuar ju. Si është shprehur? Jo. Është shprehur publikisht? Jo, nuk kam dëgjuar. Unë nuk kam dëgjuar një gjë të tillë. Ai pasur komunikim me kryetarin e grupit parlamentar demokrat për një mbledhje të përbashkët? Jo mbledhje të përbashkët, mbledhje të grupit parlamentar. Grupi parlamentar nuk është i ndar. E kam theksuar dhe theksoj edhe një herë. Pse e ndani ju, ai nuk është i ndar. Nuk kemi nuk është njoftim për mbledhjen? A ju ka ardhur një njoftim për mbledhjen? Më kanë njoftuar kolegët e mi se ka mbledhje. Dhe unë do shkoj, normal.